Hapat e pari kanë marrë dhe tashti këta artist të vegjel, po i venë vej për ato që kuptuan nga mësuesja muzikës Liria Halili Koshi. Kordat e tyre jehuan edhe më shumë këtu në Mitrovicë, të ejnëtën kur u shënua 40 vjetori festivalit Cicërimat Buzi Ibrit. Gjithmonë kur janë fëmijët e të rrit, ndihem shkëlqyshëm. Po mendoj edhe me të tjerët, po këta janë pjesa më e mirë që mundet me qenë që ekziston në këtë botë, është fëmija. Halili Kolshi nuk e ka sefte drejtimin e korit të Cicërimave. Ajo e ka bërë një gjë të tillë që rrafsh 40 vjet prej sa ajo themelua, e krahas për vjetorit 4 dekadash, 30 vjetori këtij viti do të jetë i paharrueshëm për të dhe për faktin se doli në pension zyrtarisht. Po mendoj që ajo ja më aft me punu. Si ka nevojë, unë thash ka nevojë. E tjerë kam i qit para si gjithmonë, që këtu janë ata, që janë rrit këtu, në Cicërima. Puna e mësueses që bëri shumë për promovimin artisteve të rinj, reflektoi ndërkombëtarisht. Jena kanë me profesoreshën në Itali, kena majt gara dhe kena dalë me çmime. Kjo si profesoreshë ka marrë çmimin e parë, unë të tretin edhe Risa Qitaku kanë me neve ka marrë të parin. Mësuesja dhe drejtuesja korit të festivalit kërkon që kultura të mbështetet më shumë nga shteti, jo vetëm në Mitrovicë, por krejt Kosovën.